A e dini që sekreti im i vetëm dhe kjo nuk është fare reklamë sepse kush më njeh e di që unë kam mbi 3 vite që parfumet i marr vetëm tek Jeta. Kujdes. Ky është më i riu që ka ardhur. Dhe për ju, vajza, që doni të mbeteni në mendjen e çdo kalimtari kur të kaloni dhe e dikujt special që mund të keni në kokë apo në zemër, Kjo është zgjedhja e duhur. Nostos. Me këtë do lyhem unë tani dhe do ta marr me vete në shtëpi. Gjithë bota krihet në mëngjes, Ilnisa Agolli, në 8 e çerek të mbrëmjes merr Artenisën dhe i thotë duhet të krihem. Por shyqyr që ishte Niko. I cili Faleminderit Niko, të lumshin duart, ke bërë një punë shumë të bukur. Faleminderit. Faleminderit ti. Po ty Niko të vijnë herë pas here kështu vajza që thonë Do dua të krihem në nëntë darkë hera parë, edhe nuk do të jetë e fundit. Do dua të krihem në nëntë darkë hera parë, edhe nuk do të jetë e fundit.